Përshëndetje dhe mirë se erdhët të gjithë ju të shenjës së ujorit. Do bëjmë një mesazh për ju dhe mesazhi juaj është ylli. Ylli është letër shumë e bukur të dashur ujor. Në fakt ju pasqyron ju në tarot. Dhe ky dhe kjo ky mesazh vjen për të rikujtuar kush je në thelb. Një shpirt që sjell shpresë, vizion dhe ndriçim. Ylli është shenja se pas një periudhe sfiduese, energjia që po pastrohet dhe drita po rikthehet në horizontin tënd. Ky mesazh është koha për të shpresuar, ju jep këtë mundësi për të shpresuar sërish, por këtë herë me besim të thellë, jo thjesht një dëshirë. Ëndrrat që ke pasur për një kohë të gjatë mund të fillojnë të marrin formë tashmë, nëse i ndjek pa humbur qendrën tënde, fokusin e juaj. Jeni të hapur ndaj frymëzimit, sinjaleve dhe sinqeritetit. Ti je dritë, të dashur ujor, për të tjerët, për këtë muaj, lejo dritën të ndriçojë edhe për ju.